shkruan Richard Tanat. Tuk e qëndruar për para flamujve të mëdhenjë të Federatës Ruse, pas podiumit të ti të vogël të bardje, ishte e vështirë të kuptoj se çfarë po ndodhte në mendjen e Vladimir Putin, pas sjelljes së ti të padepërtueshme të fytyrës. Njoftimi i aneksimit të katër rajoneve të Ukrainës mund të shihet nga disa prej besimtarve të tij rusi diçka, si një triumf ose një fitore, por thjesht brenda vetes, Putini me siguri duhet ta di se kjo nuk ishte asgjë më shumë se një veprim i dëshpëruar. Nëse Putini t'i është dhënë diçka që i ngjan të vërtetës, ai e di se është në telashe serioze. Aneksimi i paligjshëm i katër rajoneve është një çmim i dobët ngushëllues nga objektivi fillestar për të siguruar Kievin dhe për të bërë ndryshimin e regjimit. Ai duhet të ketë një frikë në rritje për të konsumuar nga mendimatësia e tij, pasi edhe urdhri i fundit i mobilizimit të pjesëshëm ishte produkt i tij. Me një goditje Putin e shndërroi atë që për shumicën e rusëve ishte lufta e dikujt tjetër në luftën e tyre. Operacioni ushtarak special nuk i preku ata. Personi në rrugën e Moskës mund të ishte indiferent ndaj asaj që po ndodhte, por mobilizimi ndryshoi gjithçka. Dhjetra mira burra rus kanë vrapuar me këmbët e tyre, me avion, me makinë, me bicikletë ose me çizme të madhësisë 10 për të dalë nga Rusia. Është e vështirë të konceptohet një akt akuzë e madhe kundër një vendimi të qeverisë së dikujt. Ata që janë mjaft të guximshëm për të qëndruar ose janë jashtë kritereve të thirrjes, kanë gjetur tani guximin të shfaqin mosmiratimin e tyre me protesta popullore, pavarësisht nga shtypja e dhunshme nga forcat e brendshme të sigurisë, antarët e të cilëve vetë duhet i friksojnë draftit nëse ngecin në detyrat e tyre. Por për ata që janë tashmë të rekrutuar, frika e një vdekjeje të parakoshme në një fush betejë ukrainase gatërrohet me mirimin e ekzistencës së tyre si rekrut. Sistemi logjistik i ushtrisë ruse nuk mund të përballojë mobilizimin e paplanifikuar. Rekrutët pritet të sigurojnë çantat e tyre të gjumit, paketën mjekësore dhe çantat e shpinës. Helmetat luftarake dhe jelekët antiplumb konsiderohen si sende opsionale. Gjatë luftës së ftohtë dhe në fillim të viteve 90 kishte depo të mëdha ushtrie që ruanin miliona ton ushqime në magazina në ngrirje të thellë, të cilat pas 20 vjetësh u hoqën nga magazina dhe u dorën për të ushqyer trupat. Ky riciklim u ndal në mesin e viteve 1990 dhe sot rekrutët po ushqehen me ushqime nga magazinat e ngrirësve që janë disa dekada të vjetra. Për më tepër, disa nga veshjet ushtarake datojnë që nga vitet 1950. Çizmet janë veçanërisht të neveritshme, pasi pa çorape. Këmbët duhet të lidhen me çfarë do lecke të disponueshme. Armët e nxjera nga depot nuk janë lyer me vaj apo mirëmbajtur për dekada dhe shumë prej tyre janë një rrezik për përdoruesit. Prandaj, a është çudi që morali brenda forcave ruse është në fund? Në fushën e betejës furnizuesi i vetëm më i madh i pajisjeve ushtarake për Ukrainasit është ushtria ruse. Tanke, artileri, municione dhe bagazhe të luftës janë braktisur nga trupat e demoralizuara të përballura me ushtrinë ukrainase, të udhëhequr mirë dhe të motivuar që luftojnë për të çliruarat dhe unë tyre. Lajman, në provincën e sapo aneksuar Donetsk, ka të ngjarë të bëhet vendi i katastrofës së ardhshme ushtarake ruse, ndërsa trupat ukrainase përfundojnë një rrethim. Presioni po rritet mbi Vladimir Putin. Cilat janë opsionet e tij? Ai ka luajtur kartën e mobilizimit dhe ka patur një reagim negativ në mënyrë spektakolare. Opsioni bërthamor mbetet qartësisht në tryez, por nëse ai zotron ndonjë racionalitet të mbetur, ai duhet kuptoj se pasojat për vetë popullin rus do të ishin katastrofike. Shpresa e tij më e mirë është të vazhdojë të jetë në fushën e betejës. Rekrutët e tij të papajisur dhe të trajnuar dobët për të vazhduar luftën me shpresën se kostoja e energjisë dhe presionet ekonomike do të gërryejnë vullnetin e perëndimit për të vazhduar mbështetjen ndaj Ukrainës. Kjo është shpresa e tij. Sfida jon është të ruajmë vendosmërinë tonë. Marr nga The Telegraph. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.